shkruan Sokol Pepushaj. Katër klane mafioze kanë pas veshit, flitet gjithandej ku hyn fjalët se në 33 vjet, zyrtarët kanë ngritur në sistem tregtinë e trafikut me pasuritë publike dhe të drejtat e lirit individuale. Kot i kruajnë veshët katër klanet, kot shtiren se nuk i dëgjojnë thirjet, iknin në djallë të gjithë, kot e qëllojnë njëri tjetrin me grushte në kokë, kot bëjnë edhe hije mbi tokë. Fsheja e dëshmive pas dështimeve kolektive nuk është ai kodi sekret që i nxjerr gjithjetën sundimtarët në Selamet, edhe pse mbajnë parzmore ligjin kur firmosin dokumente korruptive FTF-t. Rruga për të dalë nga vështirësitë ngatroi edhe më keq faqezin. Kur ambasadori Donald Lui kapi për veshësh se kishin hyrë në çdo shtëpi e kishin grabitur me koburën e pushtetit në duar, hajdutët e tjerë fshehen orët, bizhut, futën makinat e shtrenjta nëpër garazhe, ndërruan dashnorët që të mos u njohin, hoqën rrobat firmato, shpërndan nëpër miqë shok resorte vila e pasurisë dhe u bën mish për top kundër drejtësisë. Drejtësia e kishte rrugën me gropa, sa i dutot kishin vjedhur gjithçka, edhe krenarinë edhe përgjegjësinë, e me pasuritë e trafikut kishin korruptuar edhe FBI-n. Pushtuesit kur nuk ndëshkohen për dhunshëm, por gjithmonë ka një stil të ri në sipërfaqe të bardhë në brendësi të zi ose anasjellta sipas sjelljeve. E zezë ishte koha e tyre, kur ambasadoria Jurikim fshet ta syve të fshatarve e mori këtë katërshe dhe e futi në pun të hapnin varet e veta. A i që e vari lajmin e bardhë në një gosht të ndryshkur nga misteret për ne që nuk shohim vetëm bardhë e zi mirë bëri. Sa kohë që koha jon nuk ishte mësuar ende të ecë këtyre rrugve, në punësit e ambasadës pas kanë pasur arsye që nuk informonin se guri i Sizifit nuk e tradhton dashurinë e parë, ngjitu e zbrit, prandaj dhe ngjiste në përshtyllat e emulacionit vizatim e revolucioni me kufoma, si pas sjelleve edhe fjet e fsheura në vendosmëri e vend. Vëndi dhe koha, kur katër shes mafioze u vuri kobure në vesh ambasadoria Jurikim për të hapur me duar varet e veta, sot nuk është sekret, se cili i ka thënë lam të mirë kësa jetese, se Saliut dhe Ilirit u është hedhur më shumë dhe është lajmi bardh, po gropose ndyshimet se dy klanet e tjera nuk i kanë gati gropat, se cili e ka varur lëkurën e vet në derë të spakut, se cili e ka hapur varin e vet me kobure në vesh. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.